Ftesës kandidatit për kryeministër nga koalicioni PAN, Ramush Haradin, ai drejtuar partive politike për të diskutuar mundësit për formimin e qeverisë së re. Sot janë përgjigjur pozitivisht partit minoritare jo serbe. Takimi i zhvilluar në objektin e kuvendit ishte i mbyllur për media. Pas takimit, përfaqësuesja e partisë boshnjake Vakat, Duda Balje, tha se në parim do ta mbështesin Haradinajn për kryeministër. Kemi biseduar për seansa e parë edhe për votime edhe për formimin e qeverisë. Kemi lup dishka konkrete, veç kemi bisedu për politike dhe për shka duhet me botash me punu pak ma serios. Do ta votoni zotin Haradinaj për kryeministër kur të vijë radhë? Po, unë mendoj po, ne duhet me pas edhe një takim renda e partis. Edhe Danush Ademi nga Partia Demokratike a Shkallinjeve të Kosovës tha se do ta mbështesin Haradinajn për kryeministër, por i ka kërkuar një ministri nëse Haradinaj do të jetë kryeministër i ardhshëm i vendit. Dhe Partia Demokratike a Shkallinjeve të Kosovës ta ketë një post ministror në këtë legislatura, po në qeverinë, dhe na kemi marrë disa premtime që besoj që do ta kemi edhe ne. Por ftesën e kandidatit për kryeministër nga koalicioni PAN, Ramush Haradinaj, e kanë refuzuar Lëvizja Vetëvendosje dhe koalicioni LDK-AKR Alternativa. Sipas tyre, nuk do të diskutojnë me Haradinaj derisa të jetë në koalicion me PDK-n. Këshilltari i Ramush Haradinajt, Avni Arifi, thotë se presin një përgjigje zyrtare nga këto dy subjekte. Ne ju kemi vë kërkesë formale. Presim përgjigje formale. Grupet parlamentare minoritare dëshirojnë të bashkëpunojnë me mandatarin për krijimin e qeverisë së re. Sa i përket listës serbe, me ata do t'i dërgojmë besoj sot ftesë. Por pas refuzimit të ftesës Haradinajt për takim nga Vetëvendosje dhe LDK me partneret e saj, nën kryetari PDK-s Recep Hoti tha se qeveria e re nuk do të ndërtohet me votën e njerëzve pro-rus dhe shkatruesve të institucioneve. Nuk kanë përse e votojnë ata zotin Haradinaj, askush. Zoti Haradinaj ka votat. Është e drejta atyre për ta luajtur rolin se si ata duan ta luajnë. Qeveria ashme nuk do ndërtohet me votë ruse. Qeveria ashme nuk do ndërtohet me votë të dhunuese. Qeveria ashme nuk do ndërtohet me votë të fundamentalizmeve radikal, të cilët edhe atë dheun e kanë vërë si një cop leck për ta shitur. Qeveria ashme nuk do ndërtohet me votë të korruptuar dhe të kriminalizuarve. Sipas Hotit, Vetëvendosje dhe koalicioni LDK-AKR Alternativa po e luajnë rolin e opozitës dhe sipas tij do të mbesin në opozitë. Qeveria ardhshme do t'i drejtojë dënjësisht të gjithë ata që do të jenë në opozitë. Zoti Veseli është priesi dhe fituesi i listës PAN. Ai ka të drejtën dhe ai ka mandatuar zotin Haradinaj për kryeministër dhe ai ka të drejtën ta qeverisë vendit. Lëvizja Vetëvendosje nuk deshi të i komentoj deklaratat e nënkryetarit të PDK-s Recep Hotit. Ndërkaq sa i përket përcaktimit të seancës konstituive, zyrtarët për informim nga zyra e presidentit Hashim Thaçi kanë thënë për televizionin tonë se presidenti nuk ka caktuar ende një datë se kur do të mbahet seanca, por sipas tyre presidenti do të i respektojë të gjitha afatet ligjore dhe kushtetuese për krijimin e institucioneve të reja.